Qyteti i Beratit u fut vitin e shkuar në listën e pasurive botërore të monumenteve që mbrohen nga UNESCO. Qendra historike është vënë në interesimin e autoriteteve vendore dhe qendrore. Krahas financimeve për restaurime në disa nga lagjet historike të qytetit, investimet po përfshin edhe infrastrukturën rrugore. Banorët po investojnë për të rritur kapacitetet për pritjen e turistëve, ndërkohë që bashkia po përgatit këtë vit një paketë të plot turistike. Në kalane e Beratit, Muzeu Nufri, i cili ruan në vlera të ralla të ikonografisë shqiptare, mbetet një nga qendrat më të vizituara veçanërisht nga turistët e huaj. Në kuadër të një cikli materialesh rreth Beratit, sot në pjesën e parë do t'ju hedhim një vështrim zhvillimeve në atë qytet, ku kanë nisur punimet për përmirësimin e infrastrukturës. Kryetari i bashkisë së qytetit thotë se ky është investimi më i rëndësishëm i 18 viteve të fundit, ndërkohë që papunësia dhe varfëria mbeten dy nga çështjet më të breta për qeverisjen lokale. Korrespondenti Raimond Kola ka përgatitur kronikën. Dy Beratit u pranua korrikun e vitit të shkuar në listën e pasurive që mbrohen nga UNESCO, duke u bërë kështu pas Butrintit dhe Gjirokastrës, siti i tretë në Shqipëri që merret në mbrojtje nga organizata botërore. Kryetari i bashkisë së qytetit Fadil Nasufi thotë se pas kësaj ngjarje të shënuar, Berati po përfshihet gjithnjë më shumë në organizma ndërkombëtar të trashëgimisë kulturore, duke fituar vëmendjen e tyre. Praktikisht ne jemi përfshirë në rrjetin botëror të qendrave historike me qendrën në Kuitë të Ekuadorit, jemi përfshirë në rrjetin e qyteteve historike të Ballkanit, ku janë 19 qytete, dhe jemi përfshirë në disa projekte, siç janë financime nga Bashkimi Evropian për qytetet vështirë dhe këtë vit qyteti Beratit ka përfituar shumë prej 1 milion eurosh për menaxhimin e zonës historike. Krahas interesimit për ruajtjen e vlerave të trashëgimisë kulturore, Bashkia e Beratit, thot zoti Nasufi, po përgatit këtë vit një paketë plot turistike për ta vënë në shërbim të vizitorëve. Nga ana tjetër, ne po punojmë shumë për përgatitjen e një pakete promovuese që deri tashmë ka rreth 7 produkte, të rritet cilësia e produkteve dhe të rritet dhe prezantimi i tyre me një spektër më të gjerë dhe me standardet më bashkëkohore. Kryetari i Bashkisë së Beratit vlerëson fillimin e investimeve në infrastrukturën hyrëse të qytetit. Punimet për zgjerimin e këtij segmenti rrugor po ecin me shpejtësi. Zoti Nasufi thot më tej se investimi në rrugën hyrëse duhet të vijojë të pasohet nga boshti rrugor i jugut që lidh Beratin me Tepelenën. Hyrja e rrugës së qytetit Beratit është investimi i parë serioz që bëhet në këto 18 vite në Berat, sepse rrit performancën e qytetit, por gjithsesi lajmi më i mirë që pritet konkretizohet është realizimi i investimit të rrugës së boshtit jugor Tiranë-Cërit, Kuçovë-Berat me Maliej, sepse kjo është ajo që e kthen në realitet peshën dhe vlerat që ka qyteti Beratit. Si edhe në shumë bashki të tjera në Berat, papunësia vlerësohet ende në nivelet konsiderueshme dhe tregueste varfërisë janë gjithashtu në shifrat e larta. Zyrtarët vendor thonë se programet e punësimit kanë qenë të pakta dhe vitet e fundit kanë munguar strategjitë në këtë drejtim. Papunësia dhe varfëria janë dy sfidat të cilat janë artikuluar shumë në këto 18 vjet, pa që nuk kanë gjetur zgjidhje. Gjithsesi, hapat progresiv që janë shënuar nga sipërmarrja, ka disa biznese që janë konsoliduar këto kohë të fundit, ka ndërmarrje që janë gati me 7 punëtorë si çesh servis center. Këtu dominojnë disa biznese të natyrës agrobiznesit, të konfeksioneve dhe të menaxhimit pasurive natyrore siç janë eksportimi gurit, por gjithsesi ende tregu i punës është problematik. Në Berat banor vlerësojnë treguesit mjaft të mirë të rendit dhe sigurisë dhe një imazh gjithnjë më të përmirësuar të qytetit pas një kriminaliteti të lartë që u vure pas trazirave të 97-s deri në vitet 2003. Banorët thonë se tashmë qyteti kalon pas shumë gjumë të së kaluarës së afërt dhe po shemë optimizëm lashtësinë e tij për ta vënë në shërbim të përmirësimit të jetës dhe të transmetimit të këtyre vlerave nga njëri bresë në tjetrin. Për Zërin e Amerikës, nga Berati, Raimond Kola.